National Geographic e rendit plazhin e pasqyrave në Sarandë mes plazheve më të mira sekrete të Evropës. Rjeti i njohur televiziv e vlerëson për ujrat kristalt dhe për faktin se nuk ka turma vizitorësh. Vlerësimet për plazhin e pasqyrave në Sarandë nuk kanë të ndalur. Pasi pak kohë më parë u rendit si plazhi me ngjyrën më blu në botë nga CV Villas, një nga agjencitë më të mëdha turistike këtëherë National Geographic e ka renditur mes 6 plazheve më të mira sekrete të Evropës. Rjeti televiziv amerikan shkruan se i gjithë bregdeti jugor i Shqipërisë ka plazhe me rër të bardhë dhe ujëra të pastër kristal, por plazhi i pasqyrave është padyshim më i miri. Në këtë artikull theksohet se ky plazh mbetet një sekret aq i madh saqë turistët do të kenë privatësinë që ata kërkojnë, por edhe qetësinë edhe në muajin pikut të verës. Pika turistike më e afërt në këtë plazh është Ksamili, i cili është gati 4 milje larg. Në vitet e fundit kjo perle e bregdetit shqiptar është zbuluar edhe nga turistët e huaj, por tani nuk ka më sekrete sepse gjithë bota e di se ku ndodhet destinacioni më magnetës, dhe kjo edhe fal këtyre shkrimeve promovuese nga mediat më prestigjioze në botë.